Sot në këtë ligjërat do të flasim për poemën e mjerimit të Migjenit, jo vetëm si tekst, por si ndërgjegje. Kjo poem nuk është vetëm poezi, është pasqyrë e njeriut të shtypur. Për ta bërë diskutimin më interaktiv, do ta imagjinojmë prezencën e figurës simbolike, lulit. Ai fëmijë i urisë që Migjeni e ka shtëruar në zë. Mua më prek ideja e mjerimit si sistem. Jo vetëm varfëria e bukës, por varfëria e shpresës. Kur njeriu nis me normalizu padrejtësinë. Këtu ervi një fëmijë. Mund të na tregosh kush je ti? Më quajnë Luli. Nuk e di kush më ka thirrë, po e ndjeva si me më thirrë një fjalë, si me më thirrë uria. Kjo që nga shkollë e madhe. Luli, a gjeti vetë mjerimi i Migjenit? Ti po na flet si i rritur, por në poezi ka shumë fëmijë. Djepi i skamit, foshnja që qanë. Mjerimi s'ka vetëm një fytyrë, por ka shumë fytyra. Sot e mbaj unë, nesër e mban dikush tjetër. Migjeni e ka thënë, mjerimi ka vullën e vet të shëmtuemen. E ajo vull s'fshihet me fjalë të bukura. E keni lexuar fragmentin për dhomën? Nën tavan të tymuen dhe plot me rimanga, ku hije njerëzish dridhen. Aty s'ka fëmijëri, ka vetëm rritje të dhunshme. Në atë pjesë, nëna malkon zotë drejq. Pse? Sepse kur s'ke as buk, as shpres, mallkimi është si frymëmarrje. Ajo mallkon frytën e vet, mallkon barën e rand, jo se s'më do, por se s'di ku me e çu jetën. Çka kërkon prej nesh, Luli? Se ne jemi student, jo qeveri. Migjeni ua ka thënë, mjerimi s'don shirë, por don vetëm të drejtë. Ju jeni student sot, nesër jeni mjek, jurist, gazetar, mësues, ekonomist, drejtësia s'fion veç të ligji, fion të mënyra si e shihni njeriun që s'ka. Kur lexojmë njoll e pashlyeme në ballë të njerëzimit, tingëllon si dënim i përjetshëm. Migjeni thot se kjo njoll nuk shlihet me paqavra që myken në tempuj. Unë propozoj një ide, të lidhem diskutimin me realitetin. Të bëjmë një projekt të vogël në fakultet, një tryez për pabarazin, bursat, shëndetin, punën e studentëve, dhe një fond solidariteti, qoftë simbolik, por i menaxhuar me dinjitet. A ke shpresë, Luli? Mjerimi ka vetëm zhele. E zhelet janë flamujt e një shprese të shkime. Shpresa ime nuk është si e juaja. Ju shpresoni të ardhmen. Unë shpresoj të mbijetoj vetëm edhe një ditë. Kjo është pika ku letërsia pushon së qeni interpretim dhe bëhet provë karakteri. Migjeni nuk na kërkon të flasim bukur. Na kërkon të mos pajtohemi me mjerimin si shprehje e botës. Detyra jonë si universitet nuk është të arcitojmë dhimbjen, por ta kuptojmë mekanizmin e saj dhe të mos bëhemi pjesë e tradhtisë që ai përmend, shkëlqim lart e rësirë poshtë. Ligjërata përfundon këtu, por pyetja e Migjenit nuk përfundon.